organizacji dla emerytur. Republikanë propozuan sot që shteti të vendosë monopolin e vet mbi mallrat me akcizë që janë duhani, cigaret, pijet alkoolike e të tjera. Sipas Partisë Republikane, kontrabanda po krijon monopolet e veta të mëdha. Një mas parandaluese për këtë është monopolizimi nga ana e shtetit të mallrave me akcizë. Partia Republikane mendon se kjo do të luftojë kontrabandën, do të nxjisë prodhimin vendas dhe do të sjellë fitime edhe shtetit. Veç kësaj, sipas Republikanëve, kjo është edhe një mënyrë e provuar me sukses nga vendet e tjera të zhvilluara. Deklarata që përcolli partia